Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Shkolla të bën njeri, Egla Ceno ka dy fjalë për Gjestin. Egla Ceno përmes një postimi në Instagram ka folur për mbështetjen e saj ndaj Gjestit, i cili u shpall edhe fituesi. Ajo tregon, Sqarimi më në fund edhe unë mund ta bëj një sqarim. Kam alergji maskat, prandaj kam mbështetur djaloshin. Ai ishte e keqja më e vogël në këtë edicion. Fatkeqësisht, shoh përtej dhe them që edhe ai shumë shpejt do të shndërrohet në një maskë. Fatkeqësisht duhet shumë shtyllë kurrizore për t'i rezistuar reflektorëve. Fytyrën nuk ta jep shkolla, por shkolla të bën njeri. Shprehet ajo. Egla gjithashtu ka fituar edicionin e tretë dhe shpeshherë nuk e ka kursyer mbështetjen e saj ndaj Gjestit.